Nuk i kemi tashmë as 48 orë. Pra, i kemi nështë 36 orë. Edhe disa orë kanë mbetur deri kur Kosova dhe Serbia kanë mundësin për të arritur një dakordim për targat dhe për caktimin e afateve për normalizim të marrëdhënieve, tashmë me përfshirjen direkte të SBA-s. Kryeministri Albin Kurti jep sinjale se një gjë e tillë mund të ndodhë orëve në vijim. Pra nuk e kam asnjë sekond të mendoj se si kjo mund mos ketë sukses. Derisa nga Brukseli ku edhe dështoi arritja e një marrëveshje, Kurti nuk kishte kohë të pranonte pyetje, ai sot ishte në dispozicion të medieve për të sqaruar se çfarë saktësisht ndodhi një ditë më parë në kryeqendrën evropiane. Madje këtë radh ka një porosi për shefin e diplomacisë evropiane. Ne jemi optimist dhe besoj që korrigjimi i gabimit të zotit Borrell është i domosdoshëm. Ndërkohë që përfshirjen e SBA-s në këtë proces, Kurti e sheh si shumë të rëndësishme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos ambasadori Jeffrey Hovenier, është shumë i përkushtuar dhe i angazhuar dhe unë e falenderoj për këtë. Roli i tij është gjithmonë konstruktiv, pozitiv, kreativ. Tash ai po i bën përpjekjet maksimale, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës e sidomos ambasadori Hovenier, ata janë në kontakt me Brukselin, që prej se përfundoi takimi i fundit, unë nuk kam komunikuar me Jose Borrell. Për arritjen e një ujdie të mundshme në orët në vijim, Kurti thot se qeverisi duhet mbështetja ndërkombëtare, por edhe ajo vendore.